Unë quhem Ardiana Mehmet, jam 38 vjeçare. Kur i kom pas 7 vjet, nëna ka vdek. Unë nanën nuk e mbaj edhe mend. Edhe kujtesa ime është vetëm Baris, ai kur që më të tipër. Pas 2 viteve, babaj martohet për së dyti. Në lindë vllau dhe një motër. Motër është prej lindje me sëmundjen sindroma Down. Me njërë ka vdes, pas 3 viteve vdes edhe babaj. Edhe atë vdicë në durët e mija. Ma lënë vllau, ma lënë motërën. Unë s'ka mund të arri atë kënaqësi të rritë me prindë. S'ka arri të ndjej atë ngrohtësi të prindëve. Sofra jo në Bajramit pa dashni, pa prezencë dhe prindëve me lotë hatë. Vitin 2004, unë martova në jetë e sola një vajzë, kur i kishte një vjetë e gjysëm që jemi ndarë. Prapë edhe vajzën, unë e vetë do të arrisë. Mirë po e rritë, kushtet janë tepër në vështira, unë natë për natë gjumë nuk boj. Nuk boj sepse vajza ime është kret me stres, është me frikë. Kur vjen punat e evladi, si çdo nënë, sakrifikon çdo gjo, edhe donë t'ja plëmbon, kret t'ja plëtson. Sa mundesh, nuk mundem ma shumë, nuk kom as fuqi. Gjdo her jo mundu vetën t'a la kesh, vetën t'a la pa bukë. Ka ndodh ka 2-3 ditë bukë s'kemi angër. Ka ndodh unë i hisë kom angër, ama aty në ja kom pëdha. Anë e të hajnë edhe pjesën dhejme, do shta këto jo s'provat e Zotit. Unë e kam emrin Belkis. Unë jam 11 veçara. Kjo është ama ime, këtu i bëjmë mësimit. I falenderoj shoqeve që më ndihmojnë. Kur shkojnë dikun, lidhin pare për mu. Ato para që i kanë lidhë për mu. Me blushim pak e shumë. Në momentem, e du shumë edhe ata, sepse ajo kur ka mundësi, më nohët me mi plotësu dëshirat e mija. Por kur s'ka, thot, kur t'i kemi mame. Edhe une, nuk ja prisi qefje. Kur ka me dhoni ja mame të pare. Së bashkim një me pare të për me angë bukë. Kona jo. Unë më rëzitëm shumë. E ruaj mame në tim të gëzoj. Kur s'ku më pasëm. Ta ushqim. E lëz zotin me pasë. Me pas drobat të mira, me pas dhomën teme, shtepin teme, edhe me pas më shumë të ushqim, tërveç që të më më plëcu. Drejtohëm edhe i lusë gjithë shqiptartë, ku do që të ndodhen. Anë mbanë botës, ku shka mundësi që të në ndihmoj, që të në sigurohet një kulë mbi kokë. Por shka këse e kemi me të vërtit te për vështirë, sepse gjdo natë e mendojma do të mund të dalim, të qelët drita në kështëpi. I lusë nga zemra, që të na dalin në ndimë sa më shpet. Për hirtë kësaj vajzët vogër, jo për mu. Ne kësha lutë zotin, ma shumë të me në një muna i kosh. Edhe me pas një shpiton. Të nesërmen qatë paradites i kemi marë Adrianën dhe Belkisën dhe kemi stabilizuar në një shpi me qëra. Si amanet e kemi të bëjmë me shpi mundësisht Adrianën dhe Belkisën dhe t'ja mobiloj, t'i qëjmë dhurata, t'i gëzojmë dhe doshta në mënyrë graduale duke qëndru gjithë afër ato plak të mdhaja që i kanë marrë në vite e vite. E ne nuk i kemi ditur ato. Ta është Zoti që t'i shërohen, dhe pse jo mbasinate shumë gjatë të vi një dit me një djel të ngrotë, të bukur, të shëndritëshëm, dhe mbas lotëve të trishtimin dhe të problematikës, të vinë lotët të gëzimin dhe të lumëturisë. Kjo është qëllimi.